Megjithatë, meqense unë ju pyeta, keni një qasje për çështjen e marrëveshjes së detit me Greqinë apo dhe për çështjen Çame? Është një çështje që ka gjykuar gjykata kushtetuese dhe duke qenë se është një çështje që ka gjykuar gjykata kushtetuese, mendoj që është një çështje e cilë do të thonë i ngjeret në tagër të vlerësimit atyre që kanë autoritet. Pra, këtu ndryshon edhe Partia Demokratike, se ata thonë që jo, është një marrëveshje shumë e mirë. Unë në parimin tim po flas, si Fatmir Mediu, si kryetari i Partisë Republikane, vlerësoj vendimin e gjykate. Më pëlqen apo s'më pëlqen, është vendimi i asaj gjykate. Dakor? Për sa i përket çështjes Çame, un kam qenë nga nismtarët, edhe kur ishte Partia Çame në parlament dhe kur ekzistonte, domthonë me deputet, që jam marr bashkë me zotin Mustafaj dhe me zotin Zela për sa i përket të famshmes rezolut Çame, e cila pati atë konjunkturën e votën. Jo, u miratua, por u bë sikur nuk u miratua në parlament. Edhe për mua çështja Çame, domthonë ka zgjidhje të cilat domthonë për fatin e keq janë tentuar të largohen nga boshti i zgjidhjes konkrete për shkak të interesave dhe konjunkturave dhe folklorizmit politik, në vend që të merreshim me zgjidhje konkrete të çështjes. Zgjidhja e çështjes Çame orientohet drejt Bruxellit dhe Washingtonit, jo drejt demagogjisë dhe fjalës retorikës politike apo folklorizmit politik në Tiranë. Jedhe, nuk mendoni që ka bërë më shumë Partia Socialiste se sa Partia Demokratike për këtë çështje? Çfarë ka bërë? Qoftë edhe duke ngritur se ku e ka ngritur? Për... qoftë në takimet me palën greke. Po çfarë rëndësie ka se po flet don? Grekët kanë pozicionin e tyre, ne kemi pozicionin ton. Kemi deklaratë përfaqësuesit lartë europian i cili qeveria ka thënë është akoma ligji i luftës. Ne jemi vend antar i NATO-s, kemi nënshkruar protokollin e Washingtonit. Në protokollin e Washingtonit thuhet që nuk ka border dispute, nuk ka probleme territoriale ndërmjet vendeve antare të NATO-s. Po, besoj ju këtu jeni dakord që nuk është faji Tiranës që Greqia nuk heq ligjin e luftës. Edhe atëherë jemi po e them edhe një herë. Në qoftë se qeveria ka një gjë serioze, duhet ta shtrojnë ato institucione ku është pjesëmarrëse. Në qoftë se kemi, do të thonë ligj lufte, nëse kemi border dispute, nuk i ngelet retorikës politike, më thoni. A ka bërë Zoti Rama deri tani thrasë një konsulencë juridike ekzistencën e ligjit luftës, si duhet vepruar, si duhet proceduar, a është deri tani qeveria angazhuar që domethënë të paktën nga pikpamja juridike e drejtës pronësisë të merret drejt për drejt në gjykatën e drejtave të njerëzit apo në Parlamentin Evropian? Keni parë ndonjëherë në Parlamentin Evropian shtrohet çështja Çame? Do kjo është përdorur vetëm si konsum politik për të rritur një raport politik me faktorin Çam në Shqipëri. A ka një qëndrim do të në raport me çështjen Çame po flas në Washington, në Komitetin e Helsingit apo në pozicione të tjera? S'ka. Pra le të flasim, do të thonë është sikur ti thrasësh vetes. Po të rasim me zë të fortë emrin tonë, se besojmë që kështu do të na kuptojnë, do na dëgjojnë të tjerë. Nuk është kjo. Ju keni informacion